jep dorëheqjen drejtoresha e autoritetit rrugor shqiptar. Soni Laçato e ka bërë me dije këtë vendim me anë të një statusi në Facebook, ndërsa vendimi vjen vetëm një ditë pas përplasjeve me kompaninë Gjoka Construction. Shkak janë bërë edhe konstatimet prej ARSH-s se për të marrë fondet në rrugën e Arbrit, kompania kishte paraqitur dokumenta fiktive. Nisur nga ky zhvillim që ato argumenton se çdo procedurë është ndjekur në bazë të rregullave dhe ligjeve. Pas një periudhe të shkurtër pune, por shumë intensive për të reformuar autoritetin rrugor shqiptar dhe për të krijuar një model transparencë dhe profesionalizmi në këtë institucion, vetëm pak ditë më parë jam akuzuar nga një kompani lidhur me një procedurë, të cilën unë i gjykoj plotësisht të drejtë dhe ligjore. Drejtuesi i autoritetit rrugor shqiptar argumenton se largohet nga kjo detyrë për të përballur me akuzat. Kjo situatë më ka vendosur në një pozitë vështirë në raport me detyrën. Më duhet të përballem me akuzat dhe procesin ligjor që shfaqen në vorbullën e pafundme të çuditërave mediatike. Autoriteti rrugor shqiptar para 3 muajve ka realizuar një inspektim në rrugën e Arbrit ku konstatoi se ka zëra punime që janë paraqitur si të përfunduara, ndërkohë që në realitet nuk janë realizuar. Me këto dokumenta kompania pretendonte të merrte të ardhurat nga buxheti. Nisur nga këto shkelje, autoriteti rrugor shqiptar i është drejtuar Agjencisë së Prokurimit Publik me një kërkesë për nisjen e një hetimi ndaj kompanisë Gjoka Construction, por në kundërpërgjigje kompania e lidh gjithçka me vendimin për anullimin e tenderit për ndërtimin e lotit të 7 të rrugës Kardigj Delvin. Gjoka Construction ka marrë me koncesion ndërtimin e rrugës Arbrit për 225 milion euro, ndërsa për sa i përket të rrugës Kardigj Delvin, tenderi është anulluar në mënyrë të papritur prej ministres Belinda Balluku. Në lidhje me shkarkimin e drejtoreshës së ARSH ka reaguar edhe opozita. Sipas Jorida Tabakut, largimi i Qatos është pjesë e luftës së brendshme për vjedhjen e miliona eurove me kompanitë e Edi Ramës, ndërsa ka paralajmëruar nxjerrjen e provave për këtë çështje.